κάνουμε νιωτήτα. Αντίλα, ακούγε. Ιαν κτώ τες κέντρα. Ναι, σύμπρα βόγκεν. Σαϊ πούκο και κεπέ. Πέτα πούτς πέ. Ναι, σαϊ. Σαϊ πούκο και κεπέ. Σαϊ, σπίρτη πούκο. Ναι. Πεταρνίλα, καμάρ, θα το πω νιου γιου για γιου. Αθούνιε. Τα κάμουν μπράπα και μπάρκο. Πριν. Ας γιου, τσάκε. Σε γιέτε τότε. Ουά, σαϊ πούκο. Τι βι φούντετ φάρε φάρε. Kur qënka? Ma bjën babi në Zvicër. Wow, sa i mirë babi. Të gjithë kanë mi të tornela edhe më tha mua Eriku, Adela po se bleve dhe ti unë të divorcojmë, më tha mua. Pse dhe Eriku ka celularë? Ka, ka, shumë të bukur e ka edhe Eriku, vetëm që i ka pak të vëllgë. Pa mirë, s'ka gjë, juve flisni prapë. Lasi mi ndërgoj edhe masajë, unë për jo shumë se si ka mësuar të gjitha shkronja. Si keni mësuar gjitha, po dhe Eriku keni arritur? Se si ka mësuar dhonu, se po ta kisha mësuar, do dilim bash për akudore. Jo me ato entelave shlapushe. Se del me entelën a i poshtë. Del, del, e di, sa shumëtuar është, ha, sa po njërë të ka. Sa shumë tuar, shkreta gjënë. Ti mos e shaja, Dila, se kësho që klasë. E se nga bukën, një shoqë. E da, e më shanë mua me. Se më shpëtë mua së të rëdhëmë të ajo. Kua, bro, e të shanë në nga. Më ti pas këtë të lara, shumë më kërë pas këtë. Edhe më thotë edhe shkur të rabriqë ajo mua. Ja, prit të shofë një rëllë në të. Për moshën që kësë zje pare shkur të apërë. Shpirë t'i vëgërë. Nëjse të ta ornena, qaj qefi. Ta shion do flasë me Eriku në celular. A dhe dhe dhe, ala, shpirë ti me ku jetë ti dhe të zemë. E dhe do t'ja bëjë edhe si që po mami me babi. Si bëjnë ato? E di qa bëjnë ato, do t'a pregojnë në ti. Grinden kështë fare në shpi, mami në vërkosët kështë fare, më pjullet në barë, për plasë derën, edhe qanë. Pastaj babi të regojtë shumë i mirë edhe i bërë një surprizë. E merë në telefon edhe i thotë, Ado, zemra ime, qa po bonti? Si kur se di puta dhe i qërë për qërë në banjë. Pastaj thotë, Ado, zemra, ku të takohemi neve? A i në shpije ka ku të atakoj? E pra, se kuptoj. Pe kuptoj, pëse bëj, se do të dalim pa mua. E, zimra vogët, po. A e në staj? Qo? I këm babi për të buhur, farë, farë, del. Bajt buhur. Del a i fsheura dhe që fëmë së shkryu. Pa staj me mërë mami në telefon. Sa buda dhaj që ajo mami im, e thotë, Alo, Arushime, edhe mua më kamarë madhe për ti. Mami. Gjitë ditën e kishë në shpimin të ta unëra edhe shërë, iku e mori madhe. Nese, pas ta, i thëtë ku të takohemi, se kuptoj kur ja shpjegoj babi. Edhe dele dhe kjo bete burë. Vetëm i të tërmina e dy që nuk kuptoju. Nuk kuptoj pëse ku vinë në shpia do bëjnë shërë brabë si kur e hama ku dhore në veç e veç. Shpirë të vogër, zimra vogër. Unë e kuptoj, shiko zimra, unë e qik me madhe dhe do të them që mami ka dalë është bërë bukur dhe babi kanë dalë, po nuk kanë. Po të qafë më mësu, më lodhë kokën me ato që qa shumë. Si ka themi, Adela. Nese, se problemi nuk është fare. Po ku është mi zemra? Është në një vëllë tjetër. Te ku është vëllë? Qaj Eriku ka filluar bëllafe turbi. Ha, ku dhore me entela. Me ato entela. Se më kishë do mami mua po interesante në fillim. Më këshush kur përra të shuri që të akimi në paru. Zimra vogër, të gjëti të arminën, të kam shpirt më sjaj, të putet dhe një, më se përshimë, baj e këshu. Shqiva të kamera në të. Këta që në të rrë.